Mirëmëngjes! Sa po jemi zgjuar, sot është dita e dytë e plot që jemi në Majorka dhe ditën do ta nisim pikërisht duke shkuar për xhiron ton. Po boboni kam këto gjithë rërë të marr në dorë. Ditën do ta nisim me xhiron ton në det. Kemi paketuar fëmijët në kangur. Janin që të mos të zej dielli dhe... Ha, mami, ta vem kapelen. Takojmë kur t'jemi të deti. Sa bukur që është. Dedo, bella che dedo. Hi. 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 Dedo. Oh, crio. Yay! Sa bukur. Okay, Neraki. Shkuam në det, I futëm këmbët te uji, ishte shumë bukur. Tani po presim të na thajnë këmbët. Këtu e kemi mbushur gjithë rërë. Presim të na thajnë këmbët, I fusim në karier dhe të shkojmë t'i ndërojmë për të ngrënë mëngjesin. Shpirti im. Oj! Opa! Hopa! Të shkojmë të ndërojmë, outfitet dhe gjërat I kemi gati në hotel, që mos të vonohemi, urdhëro. Kështu që uroj që çdo gjë të shkojë sipas planit. Unë vërtet që do kisha dëshirë sot që të shkoja në një vend tjetër, një ekskursion paradite, por normal që duhet ta bisedojmë sepse jemi të dyja bashkë këtu. Bëjmë party duke u bërë gati. Je. La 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 la. Nuk janë kjo. Mami është që të heqi rrathet e zinë të pa gjumësis. Oj, jo, nuk është për të ngrënë. Kjo këtu është për t'i bërë sipër një qik më të bukur. Ku I ke gjetur këto këngët shumë cute? Dalin vetë disa nga që kam disa tjera. Kë? Mësoj këtu që të lërë. Do që të flesh ti? Do që të flesh? Që të vej mami? Ja këpute mami kraun që je shumë I shëndoshë. Hajde.
Ja, jam një mami që do t'i bëj të gjitha. Djalin e vura në gjumë, a i flet tani 20 deri në 30 minuta dhe u ndolla këtu te kjo pamja e bukur të bëj një outfit check, pra veshin që kam veshur për në TikTok, sepse ja kam premtuar që gjithë muajin maj unë do bëj video, por njerëz lash na, më falni, tek nuk kam lyer thonjë të këmbës, të duarve jo, pas të këmbës dhe tani nuk kam kohë, paçka se kam pasur mundësin shumë herë të blej një manikyr. Kështu që injorojeni, zërini se i kam lyer. Tani djali është në gjumë, nuk mund të shkoj te dyqani se më mbas kohë, dua të ri djalit afër. Kam vendosur telefonin si kamerë, e kam me vete dhe sapo të zgjohet, ja kur dera. Kështu që e kam derën hapur dhe e shkoj dhe e dëgjoj. Le të bëjmë outfit check-un. Fola kot, më duket, deri tani s'kisha mikrofon. Bëjmë outfit check-un, ja si jam veshur sot, ja u tregoj dhe juve. Dhe pasaj do e bëj për në TikTok. Shikoni? Kam veshur dhe sandale me taka, pale. Jam mami moderne. Ira dhe e vogla kanë shkuar të hanë mëngjes, sepse duan shumë se e vogla ha shumë. Kiani thjesht provon akoma. Dhe Kiani zgjohet për 20 deri në 30 minuta, kështu që unë do ju bashkojmë për pak. Gjiraja në plazh ishte super. Erdha në dhomë, djali akoma po flek, kështu që unë po përfitoj për ta edituar videon që sapo xhirova. Pastaj të shkojmë direkt të ham. Dhe mbase kam kohë të blej një manikyr. Hola. Sapo bëm gati, tani do nisemi të hajmë mëngjes. O njerëz, më duket vetja shumë e mbi veshur për të shkuar për të ngrënë mëngjes, por nga ana tjetër, pse jo? Pse jo? Kur nuk mund të vishemi këtu, atëherë ku do vishemi? Kiani fleti gjumë, tani e ka veshur mami shumë stylish sot. Për t'ja kthej kamerën, se kjo kamera më ndjek mua. Ka veshur mami me të shkurtra dhe këtë veshin e ka bler babi. Është shumë bukur dita sot, diell. Do shkoj t'i bashkojmë tani Irës. Të shikojmë çfarë ka për mëngjes, po besoj që mëngjesi njësoj do t'jetë si ditën tjetër. Dita e dytë nisi shumë mirë, jemi një çik më të çlodër, Kian ka fjetur shumë mirë natën. Dhe nuk po xhiroj banketin sot, sepse besoj do jetë i njëjti, por do ju tregoj çfarë do haj unë. Dhe nëse edhe Kiani do jetë në qef për të ngrënë diçka, do ju tregoj dhe çfarë do haj Kiani. Shiko sa bukur që duket mbrapa me, oh my god. Për t'ju tregoj dhe outfitin e birit. Shikoni, me kabele, mraft. Ky është hoteli tjetër, dhe më të ndolëm nga hoteli i parë, erdhëm këtu dhe këtu është qendra, se thuash, kryesore ku Hamburg. Na bëft mirë, edhe ju bëft mirë dhe juve që po hani, tani që po e shikoni këtë video, apo keni ndërmend të hani. Ky është mëngjesi im. Djalit i ka marrë vesë të skuqur, edhe kos. Edhe ku e ha kosin, ja fut vezën, ja përzi këtu me kos. Ja coptoj, Bravo Kian, bravo. Edhe kam marrë dhe këto për veten time, edhe një dardh mbase për djalin, po besoj sa për ta lëpirë se nuk është se ha. Kosi është ushqimi preferuar. Bravo Kian. Ndërkohë mami patjetër që do haj në fund. E kam bërë gati ushqimin tim, po s'mdel koha me e hëngër. Nato, καθαριζόμαστε. Το διάλει. Έλα εδώ αγάπη μου. Καθαρίσουμε λίγο πικί πα. Και εδώ. Bravo. Jam i pak tuti. Dorim në Spanjë. Dorim në Majorka. Dorim në Majorka që të haj djali. Bella.
Nato, καθαριζόμαστε καλά. Καλά. Do ullu si njeri më jetë. Με φάγε. Kian? Hey, Έφαγε στη μαμά. hey. Κοίτα. Nato. Bravo. Oh, mos e nxirr vezën. Oh. Nato. Bella. Nuk e keni idenë se si duket tavolina me 2 beba. Oh my god. Të shpante? Edhe njerë ma mira. Një round të dytë. Shkojmë pak te piscina. Me fëmijë i shijon gjërat sikur çdo gjë po e bën për herë të parë, se fëmia jot po e shikon për herë të parë. Është shumë cute. Kam porositur një latte macchiato, tani po shkoj ta marr, po pres Irën që të bëhet gati, do nisemi për në Palma. Sa po nisem për në qytet, ishte semafori kuq, prandaj dhe xhirova, kështu që do shikohemi kur të arrim atje se nuk xhiroj dot. Ciao. Sa po arritëm, goca e shoqes time fjeti, kurse Kian është gati. Shpresoj që të flem pak që të kemi mundësi të shikojmë mirë qytetin. Jemi në qendër të qytetit, pra jo nga plazhi, kështu që do shikojmë, thjesht do vëmë një lokacion në plazh dhe do ecim mes për mes, sepse çdo gjë që do shikojmë besoj që do jetë e bukur, plus që nuk është se kemi një gjë në mendje që duhet you must have seen. Thjesht do shikojmë këto Balaman 6 është e rëndësishme për mua, që sepse nuk ka gjerman që s'ka shkuar aty. Unë nuk jam gjermane, po do t'i vërtetoj burrit tim gjerman që do shkoj aty. Jemi gati, edhe sa po t'jen gati edhe goca, do nisemi. Kështu, shkojmë të zbulojmë të thoja, por nuk do e zbulojmë. Të shikojmë Palmën, që është edhe më duket qyteti kryesor i ishullit të Majorkës apo Balaman. Kjo është pamja e parë e qytetit. Nuk është se kemi një adres ku do shkojmë, por e di që atje dhe djathtas te semafori është qendra. Kian është gati duke fjetur, kështu që shpresoj vërtet që të flej. Dhe jemi gati, e goca po flej, isha të flej sa më gjatë që ta shijojmë xhirën. Edhe voilà! Majorka! Nuk di ku do kalojmë tani. Hajde. Kjo këtu duket si zonë këmbësorësh që nuk lejojnë makina dhe pas ka dyqane pa fund. Të shikojmë base diçka do të marrim këtu suvenir, por lodhëm derisa erdhëm këtu. Nuk e di pse, çdo gjë ka shkuar shumë mirë, po gjithsesi thjesht ideja që duhet të përshtatesh fëmijëve të dalësh këtë andej është pak e lotshme, por më besoni që ja vlen çdo gjë kur i merr fëmijët dhe ju tregon vende të reja, sikur përjeton për herë të parë çdo gjë vet. Duhet të ndalojmë vazhdimisht sepse o njëra o tjetra ka diçka për me fëmijët. Pas ka dhe shumë dyqane, jo po mango, jo po beshka, jo po çdo gjë. Shumë nice. Aj, ku e kanë fytyrën? Këtu. Shumë nice, më pëlqen. Do t'i tregoj një ndërtesë pak më vonë që duket shumë e bukur. Nuk e di nëse është arkitekturë spanjolle, arkitekturë tjetër, nuk ja kam iden. Ju që ndoshta studioni për këtë punë, për histori, mund të ma shkruani. Një ndërtesë atje duket shumë e bukur. Nuk është aq shumë me njerëz, është e moderuar me njerëz, që do të thotë mund të ecim me karroca pa problem. Patjetër që duhet të kujdesemi një çik të gjejmë rrugën e duhur. Kian po fle. Dhe ne tani do shikojmë xhiron, kemi vënë lokacionin të një katedrale, më duket se ishte. Dhe pastaj do shkojmë tek shëtitoria në tek deti.
Po ju thoja që Balaman 6, unë doja të shikoja se është ky vendi që ka vetëm parti, ishte me makinë 10 minuta që këtu. Unë mendoja se ishte një qytet, mbas është ndonjë vend tjetër. Kështu që më vjen keq, nuk doja u tregoj dot, të paktën sot, nuk e di ta shikojmë çka ka të famshme, po që është shumë i bukur, të na e prishi mendjen. Mbas e do shkojmë, ose apo kjo ndërtesa. A do një foto vetme që po të fle Bela? Si mendon? Ose atje ishte bukur. Okej, hajde shkojmë shpejt atje pra. Do shkojmë te katedralja dhe atje do bëjmë fotot se atje ishte bukur. Shumë rrugë e bukur kjo. Uam këtu në një shesh që duket shumë i bukur. Tamam. Stil spanjoll si këto haciendat e mëdhaja që shikojmë nëpër filmat meksikan. Shumë e bukur, shikoni. Dhe këtu që nga plot me kafene, plot me diçka për të ngrënë. Shikoni, kjo ndërtesa këtu ka mbledhur shumë njerëz. Dhe unë po mendoja çfarë ka këtu. Shikoni sa e bukur. Nuk e di, më ngjan pak me atë stilin e atyre ndërtesave të famshme të Barcelonës, po mos ja fut kohë. Shumë shtëpi e bukur. Besoj që është thjesht si muze, sepse nuk shikoj që jetoj, po ndoshta. Shumë nice. Do t'i bëj një foto tani, edhe do vazhdojmë për te lokacioni jonë. Duke shkuar për te lokacioni jonë, kjo këtu është sheshi i gjykatës, është një ndërtesë shumë e vjetër dhe mund ta vizitoni, se shikoni ka shumë radhë për të hyrë, sepse është edhe mund ta vizitoni, është si tip muzeu, nëse nuk gaboj, gjithsesi nëse gaboj do ta them saktë kur ta editoj videon. Pas ka shumë njerëz këtu dhe është shumë e vështirë për të ngarë karrocën. Rrugët këtu janë plot me njerëz, sepse këtu që ka qendra, një qytet shumë i bukur deri tani. Më pëlqen arkitektura. Është tamam. Besoj me ato pjesët autentike apo me ato skulpturat e vogla që tregojnë tamam stilin latin të Spanjës dhe ndërtesat e rëndësishme janë gjithmonë me këto gurët si të bardha ose si gri. Njësoj, besoj, bazohet edhe La Sagrada Familia në Barcelonë. Atëherë kemi të pak, diku dhe 5 minuta dhe arrim të destinacioni jonë. Gracias. Pak e losur me kaq shumë njerëz, mirë po, do ja dalim. Ky është lokacioni që po kërkonim, shikoni, ju jep vibe të Sagrada Familias apo jo? Apo po ja fuskot? Aty kemi detin, kështu që do jetë dhe promenada besoj në det. Shikoni sa e bukur ndërtesa. Besoj të shkojmë afër, inshallah të lejohen vizitat brenda. Ta shikojmë dhe nga brenda dhe këtu kemi hacienda. Shi sa e bukur. Çfarë është kjo? Duket se kjo është një teatr. Një pallat. Një muze. Shikoni sa bukur. Oh nice, I like it. Shumë e bukur. Shumë e bukur dhe kjo ndërtesa këtu, që duket si kull e vogël, nuk mund të zbresim se ka vetëm shkallë. Por këtu mund të shkojmë, të shikojmë. Këtu mund të bëjmë xhiro edhe me kal, por ne nuk kemi ku t'i çojmë karrocat. Kjo është gjëja e mirë se nuk po na shqetëson që a doni një xhiro? Kështu duket katedralja nga afër, shumë e lartë. Nuk e di ku e ka hyrjen sepse shikoj njerëz që i bëjmë foto aty, mbase nuk lejohet të hyjmë. Po do t'i bijem njerë vërdall. E shikoni sa bukur është kjo rruga. Shumë e bukur. I bëjmë foto kësaj skulpturës këtu. Po, është e hapur. Duhet shkojmë ta shikojmë. Shikoni sa bukur duket nga lart, pamja. Nuk e di kjo këtu është, nuk besoj se është pishinë, është thjesht një shatërvan që besoj bën spektakël, sepse aty shikoj që ka dhe kafe. Dhe atje pastaj është deti shumë i bukur. Shikoni sa e bukur është komplet kjo pjesa. Edhe katedralja.
katedralja brenda ishte nuk lejoshe që të filmoja dhe ishte shumë e bukur, një katedrale, më thënë, unë kam parë dhe katedrale tjera, më thënë tipike katedrale, shumë e bukur, me shumë detaje dhe ja vlen që ta shikoni. La la la, la la la, Kiliani, Mashallah! Mashallah! Sapo kemi ardhur te ky sheshi që pam në fillim dhe kemi marrë këtu një tavolinë për të pirë edhe për të ngrënë diçka. Mund edhe të shkonim në hotel edhe të hanim atje në qetësi. Mirë po kishin përshtypjen që bebat ishin shumë kohë të ulur në Sexolino dhe kishin frikë që rrugës për 25 minuta që shkon rruga deri këtu nuk do na rinin. Prandaj u ulëm dhe tham përveç bebave tash jemi edhe neve këtu. Se është shumë bukur. Se është, domethënë erdhëm deri në Palmas, do ta pim diçka këtu? Patjetër që do ta pim. Kështu që do t'ju tregoj se çfarë do porosis. Unë mora patjetër una cerveza sin alcohol. Kian. Gracias. Lo pongo aquí, ¿vale? Ok, sí. Los niños no la tocan. Sí. Es importante. Que no están quietos. Gracias. Vela. Të shikojmë se do hajnë. Ula Kiti. Edhe unë si thash mora një cerveza sin alcohol, një birë pa alcohol. Dhe fjani po luan me ripin e mami. Dhe mami ja ku e ka mikrofonin, na falni se e harojmë. Kështu, do ju tregojmë çfarë do ham, deri tani çdo gjë ka shkuar perfekt. Mallorca dhe Palma janë shumë të bukura. Tira. Shiko si ngrihet në këmbë duke u mbajtur te flokët e mi. Ja shkule mami në flokë. Bravo! Fëmijët kanë ndenjur shumë mirë, dhe pse Kiani u zgjua, ndenjë në karrocë, goxha shumë. Mikrofonin e ka pikë të dobët. Ha, do ta futesh në gojë këtë. Pam vendin shumë të bukur atje nga katedralja. Ishte shumë vend i bukur, të pëlqeu. Bërëm dhe foto me mamin shumë të bukura. Dhe Kiani po e shijon shumë pjesën që është pa roba, pa xhaket. Ha, çfarë do thuash? Papa. Tani po e mbyll kamerën dhe mbase do ju tregoj thjesht çfarë do ham. Sapo të ham këtu do kthehemi për në hotel dhe mbase do bëjmë pak plazh sot tek pishina mbase, nëse do na lej koha. Po arritëm në hotel, rruga shkoi shumë mirë, por Kianin e ka zënë gjumi, ndërkohë që Bella, mbase do ta zëj gjumi nëse kemi fat. Nuk e di kur ta nxjerr nga makina, mbase edhe mund të zgjohet sepse po frynë shumë erë dhe është ftohtë. Nuk e di, mbase do shkojmë t'i veshim pak më ngrohtë edhe do shkojmë gjithsesi aty poshtë tek pishina, thjesht të rimulur. Nuk është për të notuar sot, nuk patëm fat me kohën në këto pushime deri tani për të hyrë në ujë. Kemi fat sepse nuk ka rënë shi, të paktën ka qenë thatë. Jemi bllokuar. Ju ndodh edhe juve kështu? Sa jeni afër shtëpisë, atëherë kujtohen beba të flen gjumë. Do presim, s'kemi zgjedhje. Shikoni erën. Sa po ndëruam, mirë. Edhe erdhëm këtu, bërëm dhe një outfit check për TikTokun, duke qenë se jam me veshje tjetër. Djali e kam veshur më ngrohtë tani dhe e kam marrë në krah. Kam marrë vetëm një birk dhe do shijojmë këtë pamjen e detit që jemi këtu tek lokali i hotelit. Presim që të vi Ira me gotën, por ne u bëm gati më përpara dhe ky nuk kishte durim që të priste dhe unë po ashtu doja të pija diçka. Kështu që tani do ulemi dhe do shijojmë detin.
Me qëra fjalla të bira, pa alkohol. Kjo është buka ime, kien, fruta, e mbëlsira. Çdo gjë duket sot super. Na bëf të mirë ushqimi. Kiani po e pëlqen kosin shumë. I kam ngrirë pak lule shtryze brenda dhe ja jap shumë. Kian. Να το περίμενε, έλα να βάλουμε και αυτό εδώ. Ναι, παιδί μου, ναι. Πού πήγε αυτό? Να το, δώσ' μου το χέρι σου. Να το. Έλα, Μπέλα μου, θα πάμε τώρα. Κοίτα τι θα σου βάλει η μαμά, Μπέλα μου. Περίμενε, θα σου βάλω φαγητό εσένα. Është dashuruar me një gocë andej, në tanë. Që provojmë kjo, se kjo ishte Μπέλα. spanjolla. Okay. Να, αγάπη μου, θα πλύνει η μαμά τα χέρια. Λule shtryze. Bravo. Τώρα, αγάπη μου, τώρα. Një ujë dhe një spray do marr. Deri në lash pak hapur se mund ta shikoj që këtu. Kështu që po marr diçka. Pastaj do vira këtu, do vendosim telefonin si kamerë dhe do vim. Hola. ¿Puede tener un agua y un Sprite? Un agua y un Sprite. Sí, gracias. Agua Sprite. Pero es todo incluido, ¿no? Yes. Todo incluido es only hasta 6 o'clock. Ok, ahí tenemos que pagar. Sí, pero tú vas a hotel, es every Pero night. mi niño está durmiendo, yo puedo pagar con el tarjeta. Mi niño está Sí, durmiendo. está en la habitación. Sí. Bien. ¿Qué querías? Solamente una agua después. Nuk është i përfshirë, deri në orën 6 kemi të përfshirë këtu. Më pas duhet të paguajmë këtë gjë, mora vetëm një ujë. Shpejt se mos më zgjohet Kiani, dhe do ta paguaj me kartë. Sa keq. Mendova të pija ndonjë gjë. Tani do marr vetëm një ujë, prap do ta paguaj, dihet ajo, po pse kur i ke çdo gjë të përfshirë deri në orën 6 që ka që mund të pish këtu për shkak të pishinës. Nawa. Thash të bëja edhe mbylljen e videos para se nuk e di, të më zëj gjumi apo të haroj. Dita sot ishte e larmishme, e vetmja gjë që humbëm dhe që nëse do ta kishim menaxhuar më ndryshe, do ta kishim arritur është që të rinim tek pishina pak me fëmijët edhe të laheshim pak. Gjithsesi përveç asaj, dita sot ishte shumë e larmishme, qyteti i Palmës ishte shumë e bukur. Normale që ne pam aq sa mundeshim, duke pasur parasysh që kemi 2 fëmijë dhe secili nga fëmijët ka ato të veta, njëri flen, tjetri qan, kështu që duhet i përshtatemi edhe fëmijëve tan, edhe fëmijëve të personit tjetër që jemi. Kështu që vërtet që ishte një çike vështirë, mirë po pam shumë për faktin që janë 2 fëmijë të vegjël dhe janë sjellur shumë mirë fëmijët. Na kanë lënë të bëjmë foto, na kanë lënë të bëjmë video, na kanë lënë të ham, na kanë lënë të pim, na kanë lënë të shikojmë dhe janë kënaqur bashkë me ne. I kemi marrë në kraj, i kemi marrë në kangur, i kemi pasur në karroce dhe normale që nuk është e thjeshtë, sepse të ishte e thjeshtë do ishim në shtëpi me partnerët tanë, në ambientin që ata e njohim, por ne vendosëm si unë dhe si Ira që ta sfidojmë një çik këtë pjesën e të qunurit rehat në shtëpi. Fillimisht e kishim menduar që të takoheshim të 4, pra edhe bashkë me partnerët tanë, mirë po nuk funksionoi dhe ishte një ide nga unë që i them Mirës, ok, nuk funksionoi me burrat, po sikur të takohemi ne të dyja diku në mes. Edhe të dyja ram dakord, për Majorka është pak a shumë në të njëjtin distancë për të dyja ne, diku te 2 orë gjysmë, nëse nuk gaboj.
Dhe morëm një çik më shumë ditë, jo 1 apo 2 ditë, në mënyrë që edhe ta shijojmë çik se është një rrugë goxha e gjatë edhe të lodhesh me beba për 2 ditë ndonjëherë dhe nuk ja vlen. Tani është një udhëtim shumë ndryshe me sfidat e veta, sepse siç thash duhet i përshtatemi kërkesave jo të një fëmije, po të 2 fëmijëve që janë në mosha të ndryshme. Izabela është 1 vjeç dhe Kiani është 7 muajsh dhe kanë, si të thuash, orare gjumi të ndryshme. Kiani fle për shembull 3 herë në ditë, Izabela fle 1 ose 2 herë në ditë, kështu që ishte vërtet shumë sfiduese ndonjëherë, por dhe shumë e bukur, sepse kur je me fëmijë, nuk e di nëse e thash dhe në video, është sikur çdo gjë sikur e përjeton edhe një herë, sepse e di që për fëmijën tënd është hera e parë. Për shembull deti që ti fus tek këmbkat në ujë, domethënë në Itali nuk i futëm se ishte shumë ftohtë, ose rëra, gjithsesi dhe që ishim në Itali dhe këtu prap ishte sikur është hera e parë. Edhe të duket sikur me sytë e fëmijëve përjeton edhe një herë botën. Është diçka shumë e bukur. Për shembull edhe te katedrale, shikoj mami, shikoj sa katedrale e bukur. Edhe gjëra më të thjeshta, më ku dëgjon më random, të rëndomta, si për shembull një nuk e di, pëllumb. Mami, shikoj pëllumbin, dhe bebat e kanë qef, ndjekin, Kiani ul atje në shesh duke parë pëllumbat. Edhe ishte vërtet shumë bukur dhe është shumë bukur të përjetosh me fëmijët këto gjëra. E di që jo çdo kush e ka mundësinë, por nëse e keni mundësinë dhe nuk e bëni nga frika, merreni iniciativën, sepse bebave çdo gjë që i duhet është mami. Më vjen keq për babat që nuk mund ta bëjnë këtë gjë me bebat e tyre, sepse bebat kur janë kaq të vegjël kanë nevojë për mamin, kanë nevojë për ngrohtësinë e mamit, kanë nevojë për qumësht, edhe nëse është me biberon, gjithsesi mamat janë një tjetër lidhje kur bebat janë të vegjël. Kështu që nëse e keni mundësinë ekonomike dhe burrat nuk ju pengojnë, se patjetër duhet të bini dakord me partnerin tuaj, sepse fundja ai është babai i fëmijës, nuk do të thotë tani që unë erdha këtu dhe kjo duhet jetë standarde që çdo burr, çdo mashkull duhet apo është i detyruar të jetë dakord. Për shembull, ka partnerë të tjerë që kanë frikë ose nuk duan që fëmijët i kenë kaq larg dhe besoj është një konsensus që të bini dakord me burrat tuaj, sepse fundja fëmia është i të dyve. Pra në këtë moment duhet të jeni të dy dakord. Ashtu, përveç gjithë kësaj, çdo gjë ishte super e bukur dhe më besoni që do kënaqeni nëse dhe ju e provoni dhe do ndjeni shumë krenare për vete, siç ndjem edhe unë për faktin që më duket sikur jam një mam bote, një grua nga bota, një grua e dalë, një grua që nuk plotësoj ato standarde mbase të një mamaje që ne kemi në mendje, pra vetëm të rrisi bebin të ushqej të laj, por dua që ti kaloj këto kufijt në kuptimin që të dal, të eksploroj me fëmijën tim, të krijoj kujtime, por kjo nuk do të thotë që edhe kjo që po bëj unë është standard, është e vështirë, kështu që mos u ndjeni të gjykuara gjitha ju mama që nuk keni mundësi apo dhe nuk keni frikë. Është shumë normale, dhe unë kisha frikë, por unë jam njeriu vetë që rrezikoj. Marr iniciativa, jo vetëm me fëmijën, dhe në jetën në përgjithësi. Kështu që mos u ndjeni të gjykuara ju që mbase nuk e bëni dhe të them që bëni kështu si që bëjun dhe është më e mira. Unë thjesht më ndaj eksperiencën time. Tani që t'ju tregoj pak, hoteli këtu quhet Leonardo Royal. Është një hotel shumë i mirë që ka 3 pjesë që jo kanë thënë të gjitha videot këto, ku jemi neve janë suita familjare, që kanë për shumë dhoma të mëdhaja, garzonere të mëdhaja me krevat për beba, me divan për të ulur dhe për të parë televizor, me frigorifer dhe me kuzhinë të vogël nëse të doni të gatuani diçka. Gjithsesi, ne kemi marrë me all inclusive, nuk e di se si është nëse do merrnim vetëm hotelin, po besoj mund të gatuani përderisa është kuzhina, ka lug, piruna, ka gjitha gjërat që duhet të gatoni, po duhet të merrni gjërat me vete, kështu që edhe juve që keni filluar ushqimin e fëmijëve dhe që ndonjëherë më thoni Wendy si ja bën me ushqimin, ja kjo është zgjedhje. Unë për veten time Kiani akoma nuk hahet shumë dhe unë kam zgjedhur për shembull shkoj aty dhe marr ka perime të pjekura, ka kos,
ka fruta, i bëj kosin me fruta, ndonjëherë edhe buksat ose edhe ndonjë gjë që okej, mbase në shtëpi akoma nuk do t'ja jepja, por që është diçka që do t'ja jepja në të ardhmen. Plus që mund të shkoni te kuzhina dhe t'i thoni që mund të ma bësh këtë pa krip, këtu të paktën sot për shembull nuk kishte kos dhe unë i thash, po dua një kos se fëmia im ha kos dhe ma sollën. Ose vesë të skrumbuara, të rrahura, pa krip. Ka mundësi. Sup, ka dhe sup që janë ose me pak krip, por ju për shembull që fëmijët kanë filluar të hanë me krip, ose pa krip. Dhe shumë të mira, kështu që kjo mund t'i gjendet gjithmonë një zgjedhje. Pra, kështu quhet hoteli, ne shkuam në Booking dhe thjesht vendosëm lokacionin në Majorka dhe pam ndonjëherë edhe nga harta, për shembull që t'ishim afër detit, t'ishim afër aeroportit dhe hoteli është 25 minuta nga aeroporti dhe 2 minuta nga deti. Pamja është fantastike nga hoteli, do përpiqemi nesër që ta vëmë Kianin të flej në karrocë edhe të shkojmë të pimë një kafe atje dhe me pamjen fantastike të detit, se fundje për atë pamje e blevëm, e morëm hotelin. Për sa i përket makinës, patjetër që morëm makinë, sepse menduam që t'jemi më fleksible. Makina kushtoi diku te 100 pound me gjithë sigurime për të 5 ditët dhe për ne të dyja shkon shumë më mirë se ne vinim në orare të ndryshme, do merrnim një taksi vajtje ardhje dhe nëse të donim për shembull të shkonim tani në Palma me autobus, me fëmijë është e vështirë, duhet presësh oraret, kështu që mendoj që ja vleti 100%. Makina është e madhe, është e mirë, është e bollshme, është gjysmë elektrike, gjysmë me karburant. Kështu që ishte shumë e mirë. Golden Car quhet Golden Car quhet edhe kompania e makinës, edhe këtë nga Booking e mbyllëm, kështu që ishte shumë e thjeshtë, shko në Booking dhe thjesht nuk zgjedh hotelin, po zgjedh makinën. Çfarë kam harruar tjetër? Ushqimet all inclusive janë shumë të mira. Restoranti është shumë i mirë, nuk më pëlqevi në fillim thjesht fakti që ishte kështu si një mencë e madhe, po e kuptoj që është një hotel kaq e madhe, ka nevojë për një hapësirë shumë të madhe dhe për shumë karike, kështu që nuk mund të ofrojnë një luksus shumë të madh. Për sa i përket, ka bar në plazh te pishina, ka bar në një kat në ndez, ka bar tek recepsioni, ka bar këtu ku jemi ne, ka bar te hoteli tjetër. Kështu që ka çfarë të duash, ka dyqana këtu, ka supermarkete 24 orë, ka çdo gjë që duhet. Kështu, po e mbyll videon për këtu me përshtypje më të mira, sapo dhe Ira të mbaroj së pastruari shishet e gocës, na ka marrë birë, do ulemi këtu në balkon dhe do shijojmë një çik të freskin tani. Dhe thashë, vetëm një gjë nga sot që na ngeli pishman është fakti që nuk shkuam në pishina, po ne kur u kthyem nga qyteti, frynda aq qerë dhe ishte aq ftohtë, sa ne menduam se do ishte ftohtë. Erdhëm në dhomë, veshëm beba trash dhe dolëm për të kuptuar që ishte shumë nxehtë. Mirë, po ishte shumë vonë, sepse të ktheshim dhe njerë, t'i bënim gati, do mbisnim kohë dhe në orën 6:30 hapet menca për të ngrënë, sepse beba tanë flen të dy shumë herët, edhe nuk donim që t'ja prishnim ratin, po edhe po të donim ne t'ja prishnim ratin, ose t'i merrnim sot që okej do flen shpon, është e pamundur. Kështu, po shikoj që Kiani u zgjua, kështu që erdha. Ika.